cili VIP, të ka surprizu më shumë kur e ke njoft afer. Krejt ndryshe nga... Kush? Sara Hoxha. Për mirë, për keq? Jashtëzakonisht për të mirë. A janë dy Sara Hoxha, apo më duket? Cila Jemi Sara të folë Hoxha? për ish grunë e Ledri Vullës. Okej, për ish grunë. Okej, faleminderit shumë. Jashtëzakonisht me sindive. Kush e ka PR-in ma të fort për ty, por jo domosdoshmërisht edhe personalitetin më interesant. Gjithmonë bota e këtyre VIP-jave. VIP-jave. Varsisht, po Capital T, për shambull, ka një menagement jashtëzakonisht shumë të fort. Okej, faleminderit shumë. Sa shpesh lajmet e showbizit janë të planifikuara si marketing e jo si spontanitet ose si ngjarje? Gjithmonë? Gjithmonë. Okej, pa u bë pyetja gjithmonë. Faleminderit. Kemi të fol në aspektin e shambull mediave tradicionale që për shambull lajmet që transmetohen. Po jam të fol sot çka influencon edhe çka dhez në publik. Për çfarë arsye po du më kthy në pyetjen e parë që e that, që gjithçka është për klik, gjithçka është për reach, gjithçka është për shikueshmëri. Po media tradicionale nuk funksionon që kjo. Tash bota trendi ka evoluar dhe sot gjithkush është gazetar, gjithkush mundet me publiku shumë çka, për çfarë arsye nuk jam pro. Unë jam pro tradicionalisht. Tani, a konstaton se ekziston, po e them thojza ajo drama e orkestruar për vëmendje? Do më thonë edhe dramë bëjnë veç për vëmendje. Gjithmonë. Prap po. Prap po. Jo të gjithë. Jo të gjithë. Jo krejt, jo. Okej, si ka ndiku kjo? Se janë pastaj një kategori që duan t'jenë sinqerë dhe se shojnë vetën pjesë të medjave. Po ndikon keq se sot qasin në media ose dhe në rrjetet sociale po kanë gjitha gjeneratat. Dhe të thëtë, si një 10 vjeqar, si një 80 vjeqar, e kanë impaktin e njëjtë, se qasën direkt dhe i shohen. E në momentin kur po realizojnë qëto, në thojza, dramat, influenca është si për një 10 vjeqar, si një 80 vjeqar, edhe në fund nuk po vina në një mes të përbashkët. Unë prapë si jam pro qëtine... Pyetja e parafundit. Ka e shesi figurën ma interesante për te fasadës rrjeteve sociale? Grida Duma. Grida Duma. Okej. Dhe po të kishe 10 minuta off camera, do më thonë pas kamerës, për një figurë publike, këtë do të zgjidhje? Pse? Më kara, po du më thonë që... Kara? Po, më kara, Okej. krejt jashtë kamerave edhe më kalon një ndjesi të jashtëzakonshme Arbana Osmani. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.